Dhe që më dha, më kupton? Kush ishte këshilla që të dha? Këshilla ishte të mos i bjerë Selin. Të njëjtën gjë që i thot personave, dirigjenti i ç'a do bësh, ç'a s'do bësh. Kuptove? Ajo nuk funksionon. Pavarësisht se unë e sqarova live, ti e ke parë në video wall ç'a kam thënë unë. Dhe ti prandaj nuk e rifute Selin nominim? Jo, s'kishte lidhje fare me atë pjesë. Jo. S'kishte lidhje fare me atë pjesë. Jo, që futet Xhodin thëm. Jo, nuk ishte lidhje fare. Nuk ishte lidhje. Që është vërtetë unë kam pasur Xhodin që të parën për ta futur. Selin ka marrë një fishek për tjetër gjë, më kupton? E kuptova. Por nuk ishte lidhje fare. S'ka lidhje fare. Xhodi ka qenë për të nominuar që ditën e parë. Kur e ke kursyer ti Selin që e ke kursyer ku dhe kur? Kur jemi zënë këtu, po s'ke qenë ti këtu. Ti s'ke qenë që qëndrova krevatin unë. Po, që the dhe Selin është e dëshira. Dëgjoj, Selin ka një problem. Selin ka një problem me personalitetin e saj. Nuk është i qëndrueshme, ose çfarë thot sot, thot nesër. Duke filluar që nga Kristi për shembull, që ishin uzunë çfarë s'u bë, e tash i tha unë me Kristin kurr jam bër po për qafon e tjerë. Ne perceptojmë këtë edhe për ty, Lorna. Patjetër. Se dhe ti ke hyrë me një këmbë. Më thonë se me këmbën e gabuar me ca njerëz. Jo, është e vërtet, por unë nuk e kam agresive. Jo, unë mund të jem agresive. Problemi është që unë, ndoshta me ty, problemi është që unë në asnjë moment nuk kam thënë unë kurr nuk. Unë as për Kenën, për shembull që she gets me all the time, më ngacmon gjatë kohës, nuk e kam thënë në asnjë moment që të ka thënë një herë Miri mos u merr me Loren? Jo.